Me siguri do të kemi prezentim dinjitos, është një projekt i gjithë shqiptarve i cili ka tregu rezultat, besoj në strategjinë e trajnerit dhe ky trajner është për këto ndeshje evenimente evropiane i cili din kontrolloj dhe strategjia e tij unë mendoj se do të sjell sukses edhe jam i sigurt para së gjithës që Shqipëria do të prezentohet densisht dhe jam i sigurt që do të kemi rezultat lakmushëm. Është vështirë flitet për shkak se një ekip i madh siç është Gjermania, kampionët e botës, nuk mund t'i thuaj që është favorit. Prandaj konsideroj që gjermanët janë pra favorit. Po Shqipëria mas pora herë ju uroj për kualifikimet. Ajo ka bën një punën më të madhe që ka bërë deri tash. Edhe kampionati evropian, çdo që të bën sukses është sukses për presim. Pse jo? Favorit ka shumë ekipe, jo në Gjermani, jo në Franca. Për mendimin tam besoj që Franca edhe si vendose, besoj që Franca do të arrijë shumë lart. Mi po është edhe Kroacia, mund të thonë Kroacia është një ekip mjaft e fortë, presim për Kroacisë shumë. Po vetë fakti që për herë të parë po merr pjesë në përfundimtarët e kampionatit evropian, apo më mirë me thonë në një përfundimtarin përgjithësi, sepse s'ka marrë pjesë asë në përfundimtarët kampionatit botënor, është një sukses i meritum. Pse po thomi meritum? Për arsye se është bërë një ekip shumë i mirë, një ekip kompakt, një ekip ku të gjithë po e kryen punën e vetë dhe detyrën e vetë në mënyrën më të mirë, ku ka një lidere, jo shumë lidera në ekip qysh për ndryshe na shfaqet neve shqiptarëve në për ekipe shpesh, e ka një lider të pamohushëm i cili po e bart ekipën përpara dhe ajo që ka kompetencuar gjithmonë e ka pas një shtab teknik i cili ka qenë shumë rahat me e kry punën e vetë. Do të thotë e kanë realizuar planin dhe programin e tyre në përpikri edhe e kanë realizuar ëndrrën e të gjithë shqiptarëve në kualifiku. Sa i përket gjasave, mendoj që Shqipnia nuk është pa gjasa. Ty e ditë formën momentale të kundërshtarëve të vetë, atëherë duhet me thonë që Franca është me siguri numër një në këtë grup, e ka një grup shumë të mirë të lojtarëve, mirë, po mendoj që edhe me Rumuninë edhe me Zvicrën, Shqipnia mundet me u bajtë shumë mirë. Se në basme kanë me qenë ato ekipet të cilat kanë qenë gjithmonë në kremin e futbolit evropian. Francez, Gjerman, Spanjol, Angles të kanë bërë një ekip interesante, por vlenë me pas e amujnë me shku më nalë se so që kanë shku në kampionatet e kalume. Edhe është bërë me i haru italian të cilat si gjithmonë fillojnë me një loj bajagi problematike të pa pëlqyshme e përfundojnë gjithmonë në përfinale. Mendoj që këto ekipe kanë me qenë ato të cilat kanë me qenë edhe në kandidat kryesor për finalen.